Serbia është ajo që nuk janë të gatshëm. Nuk janë të gatshëm me vështirësi. Nuk janë të gatshëm, shumë i gatshëm. Do të thotë që janë këtu të tjera, nuk është të gatshëm apo. Dhe këto janë për konsultën e Bram, shëmbullat Vučićit Serbi, edhe Fulin Kosovë. Po, ke shikuar bindi këtu, ku çfarë ato çka thotë? Me botrika politike. S'po komentoj, çfarë çka thotë BE-ja. E kuptoj. Vučići nuk tha që nuk ka marrëveshje. Vučići tha na nuk e pranojmë de jure pavarësinë e Kosovës. Edhe ti me kushte. Manipulove sepse pavarësia de jure nuk ka qenë në marrëveshjen e Bruxellit dhe Tiranës. De facto. Bonu fakt. Po po, e vërtetë. Bonu i drejt. Jo ndyshe tha. Kthem e ndëgjoje vetën çka i ka flet. Qyre, rekognition, njohja, e me pranimi realitetit ka dallim sepse njona është de facto, tjetër është de jure. Po, do më dhe me juristu bone, Alil. Po, një si theli normal. Unë e omë lezu si gjithë shkofit. Urime shumë bukur. Unë lezu si mirë, edhe unë marrë vesh, jonë si ti që s'me vesh ku gjohë. Ato s'ta mohojën e. Hish me vesh, bashkë qanë. Po, dhe që mund ka fis një kru ma shumë, e ty t'ka bon informacion. Ju e një mësu me doa të ki, me i në vesh, me halë Albini e ka mirë, ju u kjuni. Jo, unë e si në vesh. Sepse ju s'kini ve dije. Se po zhe, shiko, obligimeve ndër kontore s'ka mujt me i kërkur, dhe i sot s'ki me mujt me i kasti, as alpinja s'ki kërkur. Po thote në nshkruj, edhe të sotit. Kërvalu t'maru për i ndër kontore, s'ke mujt me bo vetë dhe 2000 vjetë, ja ku vje keq. Ndërtimi Kosovës ka kalu nga për shumë, që shkoj që zoti Aziri me bërëm, nga për shumë dyrë ka kalu ndërtimi Kosovës. A të gjemë kushtrimin se ka pak problem bjetit, kushtrim. Qa më pëtaj fjallën për Prishtinë? Regjisorit të cilin e kemi ne shumë kreativ, unë s'po dukem që po ekzistoj aty në ekran, edhe besoj në ndihmon këtë për ta qartësuar para publikut. Rama e kërkoj fjallën më herët, teksa ishte duke u diskutuar lidhën ma qështi. U insistoni se nuk ka gatishmëri për të themeluar asociacion. Pse insistoni kështu, se të paktën për atë pjesë u kryua një loj zhurme edhe... Kushtrim, po më ndona edhe njerë me sëqaru, do thot, asociacioni është njolla e zezë në politikë bërin e Kurtit, kuptojnë këta, do më ndonë është pengesa kryesore në funksionimin e ti politikë sot, në pushtet, në gjithë shka tjetër. Dhe natyrë shumë sikur se që është problem esencial dhe për Vučićin në Serbi pas themelimit të asociacionit që do tjetë edhe njohja e Kosovës, sepse nëse diturohemi të bëjmë asociacionin, nuk ka tjetër zgjidhje post shkohet drejt pranimit të Kosovës në KB. Tha dhe vetë presidenti Vučić. Pra e në dy situate në cilat nuk ka momentum as në Serbi që Vučić ta pranoj një juridikisht, një shtetë formim të Kosovës, ashtu që nuk është i gatshëm Kurti ta pranoj një juridikësion të mbranshëm që mund sjellë pasoja si pas ti dhe dhe dharme. Qa kemi bo kushtrim, se në të me bo një pyti i blerimit këtu, me që po insiston që ka të shumë, qa kemi bo për këto vite sa e kemi refuzu, po e themi një marveshje përvëndimtare që përfshin këta asociacionin e branshëm. Këta qeshtën ekzekutive, bostizimin dhe gjithë shka tjetër, kërkush se ka thonë për ndërkombëtare deri sot asnjëherë. Ky është element i cili ka dalë pikërisht nga pushteti aktual, që 10 vite duke një skenu që po krijohet një Bosnjë e vogël brenda strukturës të Kosovës. Tashti, çka kemi bërë? Ne kemi u potencialisht njohen nga 5 BE-s. Kemi hum potencialisht antarësimin në NATO. Blerim, cilë është më rëndësishme, njohja e Serbisë antarësimin NATO? Cilë është më rëndësishme? Unë çet kështu dihet për çfarë? Cilë është? Në çështë do të kesh me Serbin, mos u merrni me Vučićin. E me kon më morr me zin pa vend zidana. Me ata të cilët ty ndihmojnë me rrugën, mos u merrni me ata. Me kon po negocjojnë. Nuk është Vučići, zot e shtrim me Vučićin. Janë ata që kanë dhënë. Kuptoni këtë pikë. Kjo është e kot, sepse nuk është e kot, sepse kjo retorika që problemi është Serbi. Nuk ka logjik kështu është negocimi këtu. E ka pruqet narracion. Kush e ka pruqet narracion? Sot kemi potencialisht kemi shumë larg NATO-s, jemi shumë larg njëjës së 5-7. Se kur kem afër. Ku shish kur afër? Je kon para 2-3 vjetë e kon ma ofrë sa sot. Mos me hinë NATO, mos me hinë Evropë. Potencialisht kush ka i pengu si që nuk bëjke kunder. S'keme pas liberalizim të vizave, potencialisht, duhesh me edit. Nuk është problemi Vučići, as e Derama, shoku i ti që i thurin. Po, Albini është nuk është problemi. Albini ka vajtore. Problemi është këtu. Problemi është këtu që ne du t'jemi konstruktiv në marrën e përgjësive shtetërore që i takojnë Kosovës. Po, të cila spimer, kur po thot unë në shkrymë marveshje, spimar ka ky. Nuk është garanci në shkrymë për implementim. Aja, kupton këtë gjë. Nuk është garanci.
Sa dush do ta shkruaj. Sa dush. Fjala e dhon. Po zot, sa të pas çe dora. A mënon që Kurti e bën. Mënon që Kurti e bën asocionin nëse na shkruan fuqiçje, e bën asocionin. Kush? Nëse na shkruan dokumentin. Ka nevojë as ka thon çe bën. Bishpak ka e bën. Sot ka pas sigurisht. E bën asocionin nëse na shkruan. Çe kemi çe kemi. E kena zotin Aziri më me përvojë ditë. Nuk është aty. Se sponisësh ti premisësh. Nuk është aty. Ndoshta, nuk ka premisë. Kemi informacion. Tu ka mos gatishmërim implementuar. Simetri në tregun. Implementimi, prandaj ka po Talbini sot. Nuk ka, s'ka vetë shmëri këtë. Nëse vërtet do gjojmi, po dalmi jashtë dë vërtetës si proces politik. Dialogu Kosovë-Serbi para 5 ditësh ka morë format, form, edhe rrug tjetër. Nuk kem na nevoj me... A ka pas ultimatum, zotë e Azirë, që kjo është duhet në publik. Skandruar form, zotë e Azirë. Dhe gjo, ka ndru... Bashkimi Evropian e ka ndorë procesin e negociatave. I njëti lehtësues është, i njëti përfaqësues për politikë jashtë me i Bashkimit Evropian është këtu. Ne është vërtet që këta nuk e kanë ftuar në takime ose në seancat radhës, po është formati i njëjtë. Bashkimi Evropian e ka ndorë këtë proces. Dhe e ka zotimin Amerikave, e ka suportin Amerikave. Nuk mund thua që është format ndryshe. Nuk po flas për format ndryshe.